Policia për tërë! Këto janë pamjet e ndërhyrjes së njësive të Reneas në Nikër të Krujës. Policia shtetit, hape derë! Është momenti kur efektivët e forcave speciale i bëjnë thirrje një prej pronarëve të banesave që të hapin derën sepse janë të rrethuar. Këto janë edhe armët e zbuluara nga kontrollet e policisë në disa banesa. Në total, policia sekuestroi 2 pistoleta, 4 armë gjahu, 1 mjet të blinduar, municione dhe një shumë që shkon rreth 60.000 euro. Pavarësisht se u tha se policia kishte shoqëruar dhe ndaluar Flamur Hakan dhe Durim Bamin, që mund të cilësohen edhe si drejtues të bandës, ata në mbrëmje vonë u lanë të lirë. Ndërkaq, policia arrestoi 5 persona nga 11 të shoqëruar. Të prangosurit janë Lutfi Haka, xhaxhaj i Flamur Hakës, Marklen Haka, 27 vjeç, djali i Lutfi Hakës, Ylli Çangu, 42 vjeç, Skënder Leza, 34 vjeç dhe Walter Bami, 32 vjeç. Ky fundit është edhe vllai i Durim Bamit. Grupi i personave nga Nikla të shoqëruar dhe arrestuar nga Renea të mërkurën në mëngjes, dyshohet se ishin përfshirë në aktivitete kriminale, por të cilat hetimet ende po vijojnë dhe nuk kanë konkluduar. Burime nga policia e shtetit thanë për Vision Plus se personat e arrestuar, policia i ka pasur në hetim të gjërë për aktivitet kriminal, që nisë që nga shantazhet, gjovënjet, kërcënimet, apo edhe përfshira në vrasje apo aktivitetet të tjera të krimit organizuar. Përpos kësaj, hetimet nuk kanë mundur të kthejnë në prova plotësisht dyshimet e policisë, pavarësisht informacioneve të saj mbi aktivitetin e këtij grupi. Kjo pasi depërtimi i autoriteteve në banesat e të dyshuarve në zonën e Niklës ka qenë i vështirë. Siç shihet nga pamjet, një prej banesave të dyshuarve është mbikëqyrur me kamera sigurie të cilësisë së lartë. Po kështu edhe banesat e tjera janë të mbikëqyrura mirë, e po ashtu edhe lidhjet farefisnore të tyre, apo lidhjet me nivele të ndryshme të policisë lokale e bënin të vështirë ndërhyrjen dhe infiltrimin e policisë në grup. Për këtë shkak, prokuroria dhe policia e pan të arsyeshme që të ndërhyej për të parandaluar realizimin e ndonjë aktiviteti të rëndë kriminal të grupit.